Zbulu unë si do të ndikoj tek shenja juaj e zodiakut retrograda e Saturnit. Një nga retrogradat më të fuqishme të vitit 2024 fillon në 29 qershor. Retrograda e Saturnit do të zgjas 139 ditë dhe do të përfundoj në 15 nëntor 2024. Zbuloni se si do të ndikoj kjo në shenjën tuaj të zodiakut dashi. Kjo fazë do të jetë e dobishme pasi ju lejon të rishikoni strategjitë tuaja, të korrigjoni dështimet e të kaluarës dhe të forconi planet tuaja. Ju mund të përdorni këtë kohë për të ndërtuar një themel të fortë për karrierën tuaj. Nëse lindin çështjet parave në biznes, mund të ketë një humbje të përkohshme të fitimit, thjesht mos nxitoni për asgjë. Procesi mund të vonohet për ata që mendojnë të ndryshojnë vendin e punës. Demi, projektet mund të pësojnë pengesa ose vonesa, bëni një hapara dhe vlerësoni trajektorën tuaj të karrierës për të parë nëse ka ndonjë ndryshim që duhet të bëni. Mund të përballeni me aspektet ku keni shmangur përgjegjësitë. Kjo ju lejon të jeni të vërtet me veten dhe të tjerët për qëllimet tuaja profesionale, jeni të kujdesshëm dhe mos rrezikoni me para. Binjakët, mund të pyesni veten se ku po shkoni me karrierën tuaj, ku dëshironi të ecni përpara dhe ndoshta edhe të ndryshoni drejtim. Megjithatë, mos u friksoni, bëni një pauzë. Ju mund përjetoni faktin se po përballeni me shpenzime të paparashikuara. Jini më kursimtar në shpenzime, eliminoni shpenzimet e panevojshme dhe filloni të kurseni. Gaforia, bëni një hap prapa dhe rivlerësoni mënyrën se si drejtoni jetën tuaj. Ju mund ta gjeni veten duke kërkuar liri nga kufit që ju kufizojnë gjatë gjithë kohës. Jini të durueshëm, kjo është një pikë shkëlqyer për të kontrolluar investimet tuaja. Mund t'ju duhet të merreni me paparashikueshmërinë e shpenzimeve, huave, aseteve ose trashëgimisë tuaj. Është thelbësore të mos merrni ndonjë rrezik të panevojshëm gjatë kësaj kohe. Luani, merrni pak kohë për të marrë parasysh marrëdhëniet tuaja personale dhe profesionale. Kjo periudhë e jetës suaj të karrierës dhe financiare do të jetë sfiduese dhe kërkon shumë kohë. Kjo mund të tregoj probleme ose vonesa të partneritetit ose bashkëpunime tuaja profesionale. Ndoshta do t'ju duhet të merrni më shumë detyra ose të qëndroni në vendin tuaj aktual të punës. Kjo periudhë mund të jetë e vështirë financiarisht dhe mund të sjellë destabiliteti në financat tuaja. Virgjëresha, kjo kohë ju nxit të rishikoni qëllimet dhe strategjitë tuaja të karrierës. Në një punë, ky kalim mund të shoqërohet me vështirësi dhe bariera që do të testojnë aftësinë tuaj për të qenë të durueshëm dhe këmbgulës. Mbajeni veten të përqendruar dhe të përkushtuar dhe jini përsor. Për ata në biznes, kjo mund të jetë koha e dur për të përmirësuar proceset. Jini të vetëdijshëm për shpenzimet tuaja. Peshorja, ndërsa Saturni retrograd mund t'ju bëjë të ndiheni të mbërthyer ose të pakënaqur në punën tuaj, ai gjithashtu mund t'ju ofrojë një mundësi për rritje profesionale dhe vetë zbulim. Detyrat në një projekt me ritëm të ngadalt mund të zgjasin më shumë për të përfunduar dhe ju mund të përjetoni vonesa dhe pengesa. Një gabim i vogël mund të ketë një ndikim të rëndësishëm mbi ju dhe të ardhmen tuaj. Kërkoni mënyra për të ulur kostot dhe për të ndërtuar llogarinë tuaj bankare. Kjo është koha për të qenë të vendosur dhe serioz në lidhje me financat tuaja. Akrepi, Saturni retrograd mund të pasqyrojë betejën tuaj në vendin e punës ose marrëdhëniet profesionale. Ju mund të ndiheni pak të shqetësuar për situatën tuaj aktuale të punës. Mund të ketë disa përgjegjësi financiare që lidhen me banesën ose familjen tuaj. Procesi mund të jetë sfidues. Kjo mund të sjellë rimendimin e rregullimit tuaj të jetesës. Është gjithashtu koha e dur për të rishikuar investimet dhe planet tuaja financiare. Shigjetari, mund të kaloni një fazë ku do të përjetoni vonesa në ambientet tuaja profesionale. Përdorni këtë kohë për të zbuluar dhe përmirësuar aftësitë tuaja, për të ndërtuar marrëdhënie me njerëzit dhe për të zbuluar se ku mund të përparoni. Jini të qartë në komunikimet tuaja, mos ndërmerrni rreziqe të panevojshme ose mos bëni investime të rëndësishme pa bërë kërkime të mjaftueshme. Bricjapi, duhet të rishikoni objektivat dhe planet tuaja dhe të bëni rregullime nëse është e nevojshme.
mund të kuptoni se duhet të rimendoni karjerën tuaj dhe të shihni nëse profesioni juaj i zgjedhur ju bën të lumtur. Ju duhet të jeni më të rrept në lidhje me shpenzimet tuaja dhe të shmangni investimet e mëdha. Është një shans për të bërë më të mençur nga gabimet e të kaluarës. Ujori. Gjatë saj kohë mund të pyesni se cilat janë qëllimet dhe ambicjet e tyre. Mund të përjetoni një shkallë të caktuar vështirësie ose pakënaqësie me përparimin tuaj. Edhe pse kjo periudhë është një mundësi për vetë reflektim dhe për të bërë rregullime, ajo është ende e vlefshme për të përcaktuar rrugën e karrierës. Keni kujdes me parat tuaja. Peshqit. Këtë kohë mund ta gjeni si një periudhë prove dhe qëndrueshmërie, mund të ketë vonesa në përfundimin e projekteve. E retrogradi Saturnit mund të jetë një kohë procesi gradual por i matur, kështu që mbani fokusin tuaj dhe mos bini pre e tundimeve. Çdo mundësi për të udhëtuar jashtë vendit duhet të përdoret në mënyrë efektive. Shpenzimet e paparashikuara dhe përgjegjësitë financiare mund të lindin pa të pritur dhe ju do të duhet të jeni më të përgjegjshëm për zakonet tuaja të shpenzimeve. Mundohuni të mos merrni vendime të rrezikshme financiare.